Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i la afat 48 orë Partisë Socialiste për të rishikuar postrat të vendosura në porrugë. Edhe pse u përpoq të justifikonte bazën ligjore për to, KQZ nuk pranoi sërish, ndërsa kërkoi që marrëveshja e lidhur mes Partisë Socialiste dhe kompanive private t'i vihej në dispozicion. 48 orë afat i kalon Komisioni Qendror i Zgjedhjeve Partisë Socialiste për të korrigjuar postrat e vendosura në rrugë të ndryshme të vendit për vendore të 14 majit. Në shqyrtimin e ankimimeve të materialeve propagandistike ku shfaqej kryeministri dhe në mënyrë denigruese kundërshtarët e tij politik, kryekomisioneri Ilirian Celibashi u kërkoi socialistëve t'i korrigjojnë brenda 48 orëve, ose ndryshe do të duhet t'i heqin. To materiale propagandistike duhet të ndalohen nga anë komisionerit. Policia bashkiake duke bërë heqen e këtyre materialeve propagandistike nga anë Partisë Socialiste. Të vendosin shënimin prodhuar në përgjithësinë ligjore të fakti që janë logot e partive nuk përmbush të gjitha kërkesat e ligjit, ndaj do duhet të vendosen brenda 2 ditëve. Justifikimi i Partisë Socialiste se vendosja e posterave ka bazë ligjore nuk u pranua nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, e cila kërkoi që marrëveshja t'i vihej në dispozicion. Do t'i kërkojmë Partisë Socialiste të dorëzojnë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve kontratat me operatorët të cilët ju kanë bënë në dispozicion City Lightet apo billboardet. Goglat e hedhura në KQZ caktuan edhe numëruesin e 4 për zgjedhjet e 14 majit. Partia Drejtësi, Integrim dhe Unitet do të ketë numëruesin tek tavolinat me numër çift, ndërsa Partia e Lirisë në tavolinat me numër tek. Një rezultat i tillë nënkupton që koalicioni Bashkëfitojmë do të ketë numërues të votave vetëm në gjysmën e tavolinave të grupeve të numërimit. Partia Drejtësi, Integrim dhe Unitet do të ketë në tavolinat me numër çift antarin numëruesin, kurse Partia e Lirisë do të ketë tek tavolinat me numër tek. Për zgjedhjet e 14 majit, Partia Socialiste do të ketë 2 numëruese dhe Partia Demokratike 1 numëruese në çdo tavolinë.